Ish kryeministri Sali Berisha e ka sfiduar të ftohtin e madh të këtyre ditëve me një shëtitje të gjatë në natyrë. I apasionuar pas aktivitetit fizik, Berisha ka publikuar një foto në Facebook ku tregon: "Sot në një ecje të gjatë." Të paktën të mos jetë nisur propozitë të gjatë, pasi Partia Demokratike nuk po ndihet më në protestat të mëdha popullore si në janar të 2018-s, kur u deklarua se viti 2019 nuk e gjen më ramën kryeministër.